Kosova kujtoi mbi 1600 të zhdukurit e saj në ditën ndërkombëtare të personave të pagjetur. Kryeministri Abdulla Hoti zhvilloi homazhet e kobelisku i personave të pagjetur në Prishtinë, ku vendosi edhe një tufë me lule. Për presidentin Hashim Thaçi, çështja e pagjeturve në Kosovë është turpi i bashkësisë ndërkombëtare. Kreu i shtetit kërkoi që kjo e fundit të shfrytëzojë çdo mjet në dispozicion për të ushtruar presion ndaj Serbisë për zbardhjen e fatit të të gjithë personave që mbeten të zhdukur. Gjithashtu kryetaria e kuvendit Vjosa Osmani bëri thirrje për të hedhur dritë mbi fatin e 1643 personave, për të cilët, siç thot, nuk është bërë asgjë gjatë 21 viteve të fundit. Përgjegjësia bie mbi çdo politikan, ndërsa pesha e fajit mbi shtetin serb, shkruan Osmani në Facebook. Kosova përkujtoi gjithashtu 30 vjetorin e vizitës së senatorëve amerikan me në krye Bob Dole, duke e përuruar një plak përkujtimore në sheshin Zahir Pajaziti dhe një bust të senatorit Dole në lagjen Dardania. Ministrja e punëve të jashtme dhe diasporës Melissa Haradina Istubla tha se kjo do t'jetë kujtesa kolektive e ditës kur bota nuk heshti më. Dhe kjo shënon kthesën e madhe të përliri dhe pavarësi të Republikës së Kosovës.